نامرت الله تمشروست مشر برست السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باشا مشيا فاليا زوتت شون بيو تندروار لزر dhe motra, ku dhe që jene, lusim fuqi plotin që t'ju përfshi me mshirën e ti. Ska dyshim se ky Ramazan me cilin Zoti na gëzoi dhe na dallai, është një mundësi për plot vlera, me cilat edhe synohet që një besimtar i cili respekton programin e Ramazanit pajiset me to. Njëra nga vlerat më sublime të muajit qejt Ramazanit është edhe humanizmi, apo qenit i mirë për të tjerët dhe në shërbimin e tjerëve. Një ditë vjen një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pyet se cila është vepra më e mirë. Pejgamberi alaihi salam i thotë, vepra më e mirë është që njeriu me qenë shërbimin e tjetrës. Transmetimin tjetër ka ardhur që është pyet se cili është njeriu më i mirë. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i mirë është ai i cili është më i dobishëm për të tjerët. Prandaj kjo është ajo adresa për cilën ata pak minuta do të flasim. Kur është përshkruar se si ka qenë pejgamberi në muajin e shejt Ramazanit, është përshkruar se ka qenë shumë bojar. Dhe shembulli i cili është merr për bojarinë e pejgamberit në Ramazan, është thënë që ishte sikur se ajo era e cila e sjell shiun. Domethënë, ishte aq i shpejt, aq në gjendje për më ndihmuar të tjerët, domethënë ke gatishmëri e pejgamberit shtuhin muajin e shejt Ramazanit. Prandaj na nuk duhet me kuptu muajin e shejt Ramazanit vetëm me agjeru me stomakun ton, mu largu nga ushqimi dhe pija. Por Ramazanin na duhet me shiqu pe një kondi tjetër, si një lloj gare ku na garojmë me njëri tjetrin se cili po e fiton xhenetin dhe begatitë e Zotit Madhreshëm. Dhe gara, një prej garav që duhet bëhet në Ramazan është edhe se cili po kontribuen ma shumë për tjetrin, cili po është ma human për tjetrin. Pra ndaj e shofim se Allah i Madhreshëm frymen që ja dha Ramazanit, begatin që ja dha Ramazanit e boni që për një përpak që punën, Allahu shpërblen shumë. Një sevap që e merë jashtë Ramazanit, për të njëjtën punë në Ramazan i ka 10 sevape. 10, 70, 700, dhe më thonë shumë fishuhen se vapët dhe shpërblimet. Një farz në Ramazan është i barabart me 10 farze dhe aja është starti. Pastaj nga sinceriteti që e ben njeriu shtuhen edhe veprat e mira. Si porosi praktiko vlazë ndershëm, ju cilat jeni duke na përcjell, është që me bo Ramazanin edhe me llogaritë si ndoshta është muaji i fundit i jetës tonë. Dhe si kur të kështë e morë këtë lajmë se Ramazan është mund tjetë muaj fundit cilin e agjeran, atëherë ti do të kështë kontribu dhe do të ishe mundu që në gjdo sekund, gjdo minut me qenë prej atyre që vrapojnë mas punëve të mira. Kur ka folë Zoti Madhreshëm për gjunahat, në ka thonë ikni prej tyre. Kur ka folë Zoti për madhrinë e ti, ka thonë ikni për tek Zoti, u firru ilallah, ikni për tek Allahu Xhelashanu, dhe kjo duhet jetë motaja jonë. Qysh ka thonë edhe Musa a.s. Shpejtova për tek ti o Zoti Madhreshëm që ti me koni knashën. Edhe na, gjatë muajin e shejt Ramazanit, kjo duhet me qenë motaja jonë. Na shpejtojme, po gutimi, po vrapojme punë të mira, edhe me humanizëm, në mënyrë që Allahu Madhreshëm me koni knashën. Kur e përmenet humanizmi, natyrisht se duhet kemi parasysh mi pajtu dy njerëz, mi ndihmu një skamnurit për mes sadakës lëmushës që e dhajmë, me kontribut në qeshtjet përgjeshme që kanë nevojë shëshria për rrethin cilin jetën, qoftë edhe kujdesi për ambientin, gjitha këtu hinë humanizmin, dhe humanizmin nuk është vlerë vetëm e islamit, po është vlerë globale. Pra ndaj na duhet kemi parasysh që mu mundu që në muajin e shejt Ramazanit me këthyat vullnetarizmin tek njerëzit i cili ka fillu me humbë, një vullnetarizm i cili nuk ka shpërblim ndoshta pe njerëzve në tokë, po ka shpërblim nga Zoti Madhreshëm lartë në qilë kur do takohem me të ditën e gjykimit. Inshallah Zoti Madhreshëm na mundëson që Ramazanin me kuptu, me kuptu si një poligon ku na garojmë në veprat mira, dhe vepra kryesore e mirë është ai humanizmi, apo të themi ndryshe një vepër të mirë që e bëjmë dhe frytet e saj shihen edhe tek tjerët. Prandaj mos harrojmë se nuk ka ibadet më të mirë, e kam fjalën nafile, sesa me qenë shërbimin e tjetrit.
nëse don me kon njëri më i mirë, nuk mjafton vetëm u fal, nuk mjafton vetëm me agjëru. Nëse don që agjërimi jetë me qenë prej atyre kategorisë ku ka një lloj agjërimi që është i veçantë, atëherë shëshru dhe ushqe agjërimin tan, ushqe po them kushtimisht agjërimin tan me vlerat të humanizmit. Mbeqë në mëshirën e Zotit madhreshëm. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.